Deutsche, qoftë presidenti Shtup dhe kryeministja Frederiksen, janë dakord me mua, jam shumë i lumtur që ju kemi në shtatë për mend. A ka një shans edhe për buzëqeshur kur vjen në këtë lloj forumash? Edi është mjaft i përulur sepse më lini të them një anekdot, një mik i yni në politikën e jashtme dhe në fakt bëj shaka që ne do ta bëmi pjesë e NATO-s përpara Shqipërisë, por ndërkohë më ndodhi kështu. Tashmë po mësojmë nga Shqipëria si një anëtar i ri NATO-s. Tani po prek një plagë sepse ka edhe një gjë tjetër të ngjashme për Bashkimin Evropian. Për shembull, çfarë quhet sot një euro optimist dhe një euro pesimist? Euro optimist. Ti thotë që Turqia do të antarësohet në Europë nën presidencën shqiptare. Ndërkohë që euro pesimisti thotë që Shqipëria do bëhet antare nën presidencën turke. I'll tell the story to Carl. Do t'ja them këtë histori Karlit. But Prime Minister Frederiksen, I think Ministre Frederiksen, the segue is a right one. Në fakt, me gjysmë më shaka, kjo është mënyra e duhur, sepse Shqipëria mund mos jetë pjesë e Bashkimit Evropian ende, por Rusia e ka rëndosur çështjen e zgjerimit të BE-s. The facts speak for themselves. E ka kthyer në rendin e ditës. Natyrisht, Bashkimi Evropian ka hapur vizetime në Ukrainën, në Moldavinë. Natyrisht, ka dhënë statusin e kandidatit për Moldavinë, gjithashtu ka nisur bisedat në Bosnjë. Presidenti Charles Michel, në vitin e kaluar, që BE-ja do të jetë gati të pranojë anëtare të reja në 2030 në qoftë se duhet të jetë e besueshme. Je dakord me këtë? Nuk kam një datë specifike, duhet të jetë bazuar në merit. Unë mendoj që raundi tjetër i zgjerimit është të jetë i rëndësishëm për shkak të mënyrës se si ka ndryshuar bota. Jam tërësisht pro një bashkimi të fortë evropian dhe siç e tha Aleksandri tashmë. Kjo është një prej gjërave pozitive të këtyre viteve që Putini na nënvlerësoi. Pra, kemi një bashkim më të fortë evropian tani se sa përpara luftës. Kemi NATO më të fortë tani se sa përpara luftës. Duke parë nga e ardhmja, cilat janë hapat e mëtejshme, ato për të shenjë ndërtimin e një bashkimi evropian më të fortë në madhësi, që do të thotë zgjerimi, por gjithashtu edhe në vullnetin dhe kapacitetet tona. Jam shumë pro zgjerimit, por duhet të jetë i bazuar në merit. Në të kundërt, nuk do të kemi një bashkim evropian funksional. Është të paktën po kaq e rëndësishme sa është të flasësh për zgjerimin. Pam që Bashkimi Evropian u përball me pandemi mjaft mirë dhe po përballet me luftën mjaft mirë, me krizën energjike dhe inflacionin mjaft mirë dhe tashmë na duhet të përballemi me konkurrencën globale në teknologji. Një nga gabimet e mëdha që kemi bërë ka qenë të varemi nga gazi dhe nafta ruse, dhe tashmë për fat keq duhet të zëshkokën me duar duke parë nga vetja, ndërkohë që varemi shumë nga Kina për teknologjinë e re dhe duhet ta fitojmë këtë gardë. Duhet të lëvizim në shumë drejtime në të njëjtën kohë, përfshi zgjerimin. Qartësisht, Andi Juaj do të ketë presidencën e radhës së BE-s vitin e ardhshëm, dhe ndoshta është mundësi e mirë për të dhënë një ndër e kësaj çështjeje. Presidenti Shtup, do t'ju jap edhe ju mundësinë që të bëni komente shkurtimisht për zgjerimin e BE-s. Ka shumë vende që janë në pritje. Dyert e BE-s për shumë e shumë vite, për përfshi edhe Shqipërinë, dhe do të shkojmë me këtë për ministri Rama për pak. A është koha të përshpejtojmë, sepse bota nuk po fle. Kina e përmendi kryeministrja Frederiksen, po kërkon të ketë influencë në këtë rajon. Arsyeja pse jam entuziast të përgjigjem kësaj pyetje është, sepse jam një euro optimist, po, Turqia do të jetë në presidencën dhe pastaj është qeveria në vendin tonë që vendos për politikat e tilla, kështu që s'kam asnjë përgjegjësi të them çfarë dua. Qasja ime, sa i takon zgjerimit, është se
important strategic foreign instruments of the European Union on the 24th of February 2024. I've never seen the European Union as unified as it is right now. I think a lot of countries that were inherently anti-enlargement became pro-enlargement. People don't look at enlargement anymore purely from a legalistic Nëse do të isha komisioner, në komisionin tjetër, një nga portofolet më të rëndësishme do të ishte ai për zgjerimin. Po, koha është elbësore këtu, dhe sidomos kur vjen fjala për politikën botërore, Europa duhet të hedhë hapin e mëtejshëm. Dhe natyrisht ju, kryeministri Rama, keni avokatuar për vendin tuaj për antarësimin në BE. Më kujtohet 2 vjet më parë ju intervistova për zgjerimin evropian dhe zgjerimin e Ballkanit Perëndimor dhe tha diçka shumë të bukur dhe ju citoj shpesh për këtë që jeni tragjikisht optimist për të ardhmen e Ballkanit Perëndimor. Zgjerimi është një çështje e madhe, madhore. Po si jeni një vend i BE, por jeni një vend evropian. Së paku, they cannot decide in Brussels. Të fakt nuk e vendosin dot në Bruxelles. Ne jemi europian, absolutisht po, jemi një vend europian. Kjo nuk vendoset në Bruxelles, së paku. Kjo është e sigurt. I have a slightly different view. Kam sidoqoftë një qasje paksa ndryshe nga ajo e Aleksandrit. Was the biggest promoter of enlargement in the Për atë që ishte promovuesi më i madh i zgjerimit gjatë 2 viteve të fundit, ka qenë Emanueli, ka qenë Vladimiri. Dhe ky është optimizmi tragjik për fat të keq. Europe needed Vladimir. Sepse Europës i duhej Vladimiri të sulmonte Ukrainën, që të mos ta merrte më të mirëqenë, që Ballkani Perëndimor është aty, edhe mjafton të thuash, dëgjoni, një ditë horizonti blu do të jetë juaj, por për momentin do some other things and you have na duhet bëjmë ca gjëra të tjera dhe ju duhet të kuptoni që kjo është e bazuar në merit. Po a është e bazuar vërtet në merit? Nuk jam i sigurt. On the other hand, nga ana tjetër, zgjerimi enlarging nën kupton so Ukraine yes të zgjerohesh. Ukraina po është zgjerim, por Ballkani Perëndimor pra nuk është zgjerim, uniting është praktikisht bashkim. Praktikisht shërbem për të kuptuar se nuk ka kuptim që diçka këtu brenda të jetë të shkëputet nga organizmi, sepse pastaj mund të bëhet burim infeksioni shumë të madh. Kur vjen fjala për Shqipërinë, ne jemi europianë. Ne jemi në mënyrë kokëfort të dashuruar me Europën dhe nuk pranojmë jo për përgjigje. Ne do të jemi me Bashkimin Evropian deri në fund, ashtu siç qenë me Stalinin deri në fund. Edhe kur rusët vendosën që të lanin duart me Stalinin, ne ishim prapë me të. Ne do të jemi me Bashkimin Evropian edhe kur Bashkimi Evropian të zhduket. Dhe do të ftojmë të gjithë që të rinisin nga Shqipëria dhe të rindërtojnë një Bashkim tjetër Evropian. Çfarë duhet të them është se jemi besnik. E jo vetëm kaq, por nuk ka shans që aktorët e tjerë si Rusia të na ndryshojnë mendjen. Po nuk është e njëjta gjë në rajon.
is a place where Russia has a grip. Rajoni është një hapësirë ku Rusia ka shumë influencë.